Presidenti Frances Emmanuel Macron, pas takimeve me udhëhecit Izraelit në Tel Aviv dhe Jerusalem, propozoi që grupi militant palestinez Hamas të luftohet nga një forcë rajonale dhe ndërkombëtare. Presidenti Macron bëri të ditur propozimin e tij gjatë konferencës për shtyp, krahas kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, duke thënë se, ashtu si grupi Shteti Islamik, edhe Hamas është një organizat terroriste që ka për qëllim shkatrimin e Izraelit. C'est pourquoi la France est prête à ce que la Kjo është arsyeja pse Franca është e përgatitur që koalicioni ndërkombëtar kundër Shtetit Islamik të luftojë edhe kundër Hamasit. Unë ju propozoj partnerëve tanë ndërkombëtar që të ndërtojmë një koalicion rajonal dhe ndërkombëtar për të luftuar kundër grupeve terroriste që na kërcënojnë të gjithëve. Ce matin, que nous puissions bâtir une coalition régionale et internationale pour lutter contre les groupes terroristes qui nous menacent tous. Zoti Macron, më gjithatë, nuk da detaje se si do të bëtë ndërtimi i këtij koalicioni, por theksoi se Franca dhe Izraeli e kanë terrorizmin armikun e tyre të përbashkët. Koalicioni që udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara përbëhet nga rreth 80 vende të organizata ndërkombëtare që ndërmerr veprime ushtarake, por gjithashtu lufton kundër financimit të terrorizmit. Luftëtarëve të huaj terroristë ndihmon në stabilizimin dhe rindërtimin e zonave të çliruara. Kryeministri Izraelit nuk e komentoi propozimin e presidentit Macron. Po luftën kundër Hamasit e vlersoi si i përballje të qytetërimit kundër të keqes. The test for the West and for civilization is Hamas. Hamasi është sprov për perëndimin dhe për qytetërimin. Nëse Hamasi del fitimtar, ne të gjithë do të humbasim. Evropa do të rrezikohet, qytetërimi do të rrezikohet. Prandaj kjo betejë nuk është thjesht e jona, është betejë e Evropës, është betejë e Amerikës, është betejë e qytetërimit, është betejë për zemrën dhe shpirtin dhe të ardhmen e lindjes së mesme dhe botës arabe. It's Europe's battle, it's America's battle, it's civilization's battle. Presidenti Macron paralajmëroi gjithashtu kundër rreziqeve të një konflikti rajonal, duke theksuar se lufta kundër Hamasit duhet të jetë pa mëshirë, por jo pa rregulla. Vizita e presidentit francez vjen pasi ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian të Hënën u përpoqën të bien dakord të bëjnë thirrje për një pauzë humanitare në luftën midis Izraelit dhe Hamasit për të lejuar hyrjen e më shumë ndihmave për civilët.